Përmirësimi i rrjetit infrastrukturor në qytete dhe zona rurale është përparësi e punës së Bashkisë Lezhë. Projekte që po zbatohen kanë qëllim lidhjen me rrugë makinet e fshatrave të thellë malor me qendrat e njësive administrative. Një arsye është ka të bëjë me ndërtimin e rrugës me gjatësi 2.5 km për në fshatin e vjetër Zemen të kësaj njësie. Për financimin e këtij projekti të shumë pritur nga banorët, investoi bashkia me të ardhurat e saj një vlerë prej 13 milion lekë. Kompania ndërthuese Pepa, me gjithë kushtet e vështira të terrenit, bëri një punë shumë cilësore dhe tani ky aks rrugor është normalisht i kalueshëm për autoveturat dhe mjetet e tjera të transportit. Në fundin e këtij segmenti rrugor të pakalueshëm prej vitesh ku nuk çante as dhia, ndodhen dhe varrezat e fshatit, banorët e të cilit vuonin tek ngjitheshin rrug pa rrug për të përcjell në banesën e fundit të vdekurit. Kushtet e vështira të rrugëtimit në këtë fshat shumë nga banorët i detyroi ta braktisin atë. Administratori i njësisë Zemen Gjergj Malshi shpreh vlerësim për mbështetjen e Bashkisë Lezhë në ndërtimin e kësaj rruge. Tu në këtë zonë, në fshat kanë qenë mbi 300 shtëpi. Mungesa infrastrukturës e kushtet e pamundura për të banuar, për të lëvizur, e gjithë këto familje sot kanë ra me banim në fushë. Gjatë saj për juve, ata kanë tentuar që t'i mbajnë ato trojet, tokat, me shumë vështirësi, pa infrastrukturë, dhe problemi, një tjetër problem shqetësues kanë qenë varrezat. Varrezat që i shohim këtu, ndër vite apo shekuj, u banë shumë penges për varrimin e njerëzve. Disa u spostuan edhe të varrezat më kretojme, sepse ishte shumë vështirë. Duke parë këtë situatë, ne ja kemi paraqitur kryetarit bashkisë, zotit Ndreu, dhe ai është përgjigjur Zemenit me këtë investim. Unë e konsideroj për Zemenin një investim madhështor. Ndërtimi i këtij aksi të ri rrugor po i rikthen sërish banorët të këtij fshati në trojet e vjetra. Tani Zemenasit e fshatit të vjetër janë rikthyer punës në pronat dhe tokat e tyre bujqësore dhe falenderojnë bashkinë për këtë investim mjaft të dobishëm për ta. Banori i vjetër i fshatit Zemen, këtu ka 30 vjet që ka met rruga e varrezëve, se kjo rruga fshatit Zemen të vjetër, por ne i kena nxjerrë të vdekurit në krah nga Zemeni e deri te banesa funit, për arsye se s'ka pas rrugë. Me ndërhyrjen e Bashkisë Lezhë e falenderojmë me gjithë shpirt e zemër se ka bërë një investim që ne na shumë të kënaqur. Në rrallëtor jam shumë i lumtur që mas shumë dekadash lutjesh të banorëve të fshatit Zemen u realizu rregullimi i rrugës të varrezave të Zemenit dhe i shërben krejt komunitetit. Rruga, tu s'ka pas rruga, ka qenë rruga me kalu veç kualt. Janë shumë shpije këtu në Zemen që kanë hikë për arsye të mos pasis rrugës, mungesa infrastrukturës rrugore. Dhe jam shumë i lumtur, shumë krenar që Zoti na solli një kryetar bashkie punëtor si Pierre Ndreu. Jena shumë falenderues. Rruga që ka kënë këtu, vetëm deri ka pakalu e dheja. Tjetër kush jo, e njerëzit me besë e një spot. Tash ka fillu për smari, ka herë, edhe për smari janë, da i falenerojmë për ato punën që kanë bëhat deri pësët. Na i herë falenerojmë kryetarin e bashkisë, sepse këtu nuk ka kënë rrugë, këtu kena marrë gjenazën e kena prunë në kërra ke varezët, tashti a bëhaj investimi malë. Në këtë mënyrë, Bashkia Lezhë po tregon vëmendje në rehabilitimin e rrjetit rrugor edhe për banorët e fshatrave më të thella të njësive administrative.